Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Megjithse pretendojmë se e kemi përqafuar me kohë frymën moderniste, sërish janë disa tema që kanë qenë dhe kanë mbetur tabu. Një prej tyre është folurit rreth menstruacioneve, periodave apo siç njihet rëndom me fjalën e krijuar nga absurditeti i turpit ato. Edhe pse të folurit rreth ciklit menstrual duhet ishte tani më një bisedë njerëzore dhe shëndetësore. Për shumë gra dhe vajza është siklet, bezdi, frik apo thjesht turp. Mbase kjo barrierë paragjykimesh mund të jetë një betejë e kaluar për shumë vende të tjera që synojmë të përngjasim në shumë dimensione. Ama në Shqipëri duket se i ka ardhur radha për të nisur dhe vijuar si debat, pasi zbatimi i të drejtave të njeriut nuk kanë fazë apo etapë. Në një qeveri që mburet për dominancën femërore dhe në një parlament që pretendon se kuotat e grave i ka më të forta se kur, një deputet burr propozoi që ditët e ciklit për gratë dhe vajzat të paguhen nga buxheti i shtetit, ku të njihet raporti i pushimit. Ai shkoi më tej, e konsideroi si sëmundje dhe ftoi të jepet e drejta e pushimit menstrual punëtoreve që përjetojnë dhimbje periodike për aq kohë sa u nevojitet. Shumë qeshën me këtë propozim, të tjerë e ironizuan, ndërsa presa e optimistëve dhe skeptikëve edhe këtë herë qëndroi e ndarë. Por kush është propozimi konkret që ka Erion Braçe për te një video në rrjetet sociale? Cili është mendimi ekspertëve të shëndetësisë, ekonomisë, por dhe punonjësve social? A mund të ketë përkeqësim të situatës së punësimit të grave? A mund të rritet papunësia e grave dhe kjo të kthehet në një bumerang? Kush janë vendet që e kanë aplikuar tashmë lejen menstruale? A është cikli menstrual shqetësimi më i madh në një vend ku gratë vunohen, vriten për ditë, sklavërohen nëpër fasoneri dhe për gruan rurale mendohet për herë më pak? I diskutojmë gjitha këto pas siklës.